Në turin e dytë kualifikues të UEFA Europa League janë zhvilluar këtë dënjëtë mjaft ndeshje, ku në fushën e lojës kanë zbritur edhe me skuadra të ndryshme disa lojtarë shqiptarë. Ka spiratur mes të tjerash paraqitja mjaft e mirë e Sabino Plakut tek polakët e Slask Wroclaw, të cilët fituan 4-0 në shtëpi kundër malazezëve të Rudar. Sulmuesi i shtatë shkurtër që u transferua në Poloni vetëm 2 javë më parë nga skuadra e Skënderbeut, e ka nisur në mënyrë fantastike aventurën e tij të re duke shënuar një nga 4 golet e skuadrës polake në këtë sfidë europiane. Pas 3 golave të parë të vendosve me Paiksaun dhe Sobotan, në fushën e lojës në minutën e 68 është futur Sabino Plaku, i cili ka pasur nevojë vetëm për 2 minuta kohë që tregoi cilësitë e tij duke shënuar golin e katërt dhe të fundit për ekipin polak. Ndërkohë me sukses ka rezultuar edhe prova dy lojtarëve të tjerë të kontares Kujezi, Teli dhe Agolli, të cilët luajnë titullar në fitoren 2-1 të skuadrës azerbajxhanase Karabakh, përpara tifozëve të vet ndaj polakëve të Piast Klivice. Karabaku gjen në disavantazh në minutën e 19 pjesës parë, por përmbysi shifrat me Richard dhe Reinaldon, edhe pse kualifikimi në Poloni do të jetë i vështirë. Një hap të madh drejt kualifikimit në turin e tretë kualifikues ka bërë edhe Çarnomorets Odesa, skuadra ukrainase ku luan Bakaj, e cila mundi në shtëpi 2-0 Dacian e Kishinjevit, kundërshtar që eliminoi Teutën në turin e dytë. Bakaj luajti 65 minuta të mira për Çarnomorets, duke u zvendosur më tej nga Riera, ku rezultati ishte 1-0.